edhe si edhe pse si shon nga pamjet është pak e vrentur. Andrea Lushka të përshëndes. Ka pak erë në Sarandë, ko është e vrendur, por kjo besoj nuk i frenon turistët për qiruar bukurit e këti qytete. Përshëndetje Thimi, po ka erë, ka temperatura më të ulta, ka patur edhe pak momente me reshë shiu, por pa dushim që nuk i ka ndaluar pushuesit sot i drejtohen për qeveritë jonit për qiruar plazhin. Pa tjetër, por edhe grupe turistike cilat kanë qenë pa fund mëngjesin e sotëm për të drejtuar si të arkeologjike e kulturore. Pa dushim, klima është e mirë në përgjithësi për këtë fazë të turizmit, për kur afron fundjava, numri pushuesve që vinë Sarandë pa dushim që rritet me të huaj, por edhe vendes, domos nga kryeqyteti që sjellin të freskohen për fund javë në plazhet të Sarandës. Në fakt, këtë vit nisi pak më herët sezoni turistik. Prilli dhe maji shënuan shifra të mira dhe të papritura përsa i përket prezencës turistike, por vetë operatorët turistik këtu. Në fakt, vetë mosha e pushuesve, cila është më e re se vitet të shkuara, ka bërë që baret, lounjet, klubet këtë vit të hapen edhe më herët, madje edhe anije turistike, të cilat shëtisin turistët në plazhet virgjëra ku mund shkosh vetëm në rrugë detare, kanë nisur punën më herët këtë vit për shkak se kërkesa është e lartë. Pra për shkak të moshës së ultë të pushuesve. Në fakt ju ka sjell një tjetër problematikë e cila ndihet përgjatë gjithë bulevardit. Prezenca e shumë bareve, lounjeve, por edhe këtyre anijeve turistike ka sjell një ndotje të madhe akustike, ndërsa për restorantet dhe hotelet, të cilat ndodhen në vijën e parë, është bërë gati thon ata e pamundur për të punuar, të paktën përgjatë 2-3 javëve të fundit kur edhe këto anijet apo klubet e lounjet kanë nisur punën e tyre. Një pjesë e mirë e klientëve të huaj kanë lënë darkën e tyre për t'u larguar për shkak të zhurmës madhe nga muzika që vjen nga jashtë apo kanë shënuar review jo pozitive në këto restorante apo hotele ku kanë shkuar dhe është dëgjuar mjaft e lartë muzika. Oraret më së shumti janë ato të mëngjesit ku janë problematike nga varkat edhe skafet, cilat nisen drejt plazhave, paktën ora 8 me 10 e mëngjesit janë orare që grumbullojnë dhe mbledhin pranë tyre pushues për të çuar drejt këtyre plazheve, kështu që muzika është shumë e lartë në ato momente, duke u bërë kështu shqetësim për restorantet dhe për hotele. Gjithashtu është edhe fasha tjetër e orarit 8-12, në të cilët muzika është tejet e lartë dhe bëhet e padurueshme për pjesën tjetër të bizneseve buzëdhetit, ndërsa para orës 12, ashtu sikurse ndalohet me lisht, nuk ka patur probleme, por gjatë orarit të lejuar, duket se disa subjekte abuzojnë me nivelin e zhurmës dhe të muzikës, duke sjell pasaj probleme për të tjera biznese. Edhe pse bizneset thonë që janë ankuar pranë bashkisë së Sarandës, policisë bashkiake nuk kanë gjetur një zgjidhje ose zgjidhja ka qenë një apo dy ditë dhe më pas situata ka vazhduar tjetër e njëjta, kështu që ata kërkojnë zgjidhjen që të vinë nga Ministria e Turizmit në mënyrë që të gjitha subjektet të mund të punojnë lirisht me turistë dhe jo vetëm disa prej tyre. Angela Lushkaj, shumë faleminderit për të raportim. Duroj një pasdite sa më të bukur dhe me diell aty në Sarandë. Faleminderit shumë.